Rrugët bujqësore në njësinë administrative Hoçisht nuk kanë njohur asnjë ndryrje, çka ka çuar në bllokimin e tyre. Kjo ka sjellë që qarkullimi i banorëve të fshatrave që përfshin kjo njësi të vështirësohet dhe në disa raste të jetë i pamundur kalimi drejt tokave bujqësore. Për të ardhur në ndihmë këtyre banorëve, bordi i kullimit pranë bashkisë së Devollit ka nisur ndërhyrjet me fadrom në tokat e fshatit Gratc. Specialisti i këtij bordi, Kreshnik Koceli, thotë se ndërhyrja do të shtrihet në 3 kilometër rrugë bujqësore. Për hapjen e saj dhe në një fazë të dytë të punimeve do të kryhet dhe çakullimi. Po ndjekim punimet për rehabilitimin e rrugëve bujqësore që lidh parcelat e këtij fshati, hapje kanalesh, momentalisht sistemi mrafshim dhe më mbrapa vendosje të mbinosh dhe çakullim granilim. Domos në periudhën e dimrit ishte bërë pothuajse e pakalueshme për fermerët që i bëndet pa mundur për të kaluar në për parcela. Tani ka nisur sistemi mi komplet njësisë që nga fshati Qipan dhe deri në fshatin e Shmenik. Veç rrugës kryesore, Oceli shton se do të ndryhet edhe në rrugët midis parcelave, të cilat janë po aq problematike për qarkullimin e banorëve. Këto punime kanë nisur përgjatë tokave bujqësore në Devollin e Sipërm, e më pas do të vijojnë edhe në njësitë e tjera administrative, ku ndërhyrjet janë më së të domosdoshme.